Zonja dhe zotrinj, jemi bashkë në hapësirën e intervistës ku sot do të flasim mbi fenomenin e këtyre 2 viteve të fundit mbi pandeminë e COVID-19. Teksa specialistët në përballje janë në kërkim të një ilaçi shërues mbi këtë pandemi, në një anë tjetër edhe analistët kanë hedhur një vështrim përtek saj duke analizuar këtë problematik edhe në aspekte të tjera. Ndaj sot kam të ftuar analistin në një lidhje direkte nga Belgjika, poetin dhe shkrimtarin zotin Skënder Sherifi. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje Adila, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni sot në Ora News. E Faleminderit, nisim Sabin. pikërisht me atë çfarë po flasim për pandeminë e COVID-19, e cila në fakt e ka atrazuar të gjithë botën dhe globin. Së fundmi dhe ju në fakt keni botuar një libër lidhur me këtë temë, COVID and Co. Si e keni analizuar këtë sëmundje, pikërisht pra që është, le të themi, në një këndvështrim politik, shëndetësor dhe social, siç dhe ju po e Jo shfaqni? libri, si po ja u tregoj këtu në ekran, i ka 600 faqe, është një studim, një ese mi këtë pandemi që na ka nollë në këto 2 vite të fundit. Jo më nis nga ideja e thjeshtë, do me thonë këto pandemit e këti rangu si koronavirusi vinë rrallë në Europë, në botë, do me thonë, na nuk jemi mësue me në ardhë këso krizash shëndetësore, planetare, edhe me i përballu gjatë 2 viteve. Ka qenë diçka e re, diçka e papritune, edhe i thash veti mas këtyne lockdownve, mylljeve që na i ban qeverit belge, evropiane, franceze, 2 muj kemi qenë të myllën të shtëpia, në mars 2020 edhe në maj 2020. Do me thonë, kanë qenë 2 myllje që i kemi përjetuar, edhe e shfrytëzova këtë rast mu ullë edhe me mendua këtë pandemi, me filozofua, me logjikua, me kuptua se që do me thonë një pandemi botnore, qysh reagojmë na si qytetare, si individ përballë një pandemie, qysh reagon shteti e çka na propozon, cilat masa, cilat udhëzime, cilat këshilla. Le të ndalemi. Po. Le të ndalemi dhe le t'i flasim pikërisht për këto temat të cilat kanë ndikuar qoftë në aspektin social, ekonomik edhe botëror në tërësi. Ndalemi pak edhe tek vaksinat, konkretisht dhe fillimisht ashtu siç e kemi parë, pra ka pasur debate, mund të themi, janë shoqëruar me protesta, si keni parë këto reagime që i solli pandemia? Po, ka pas debate, Anila, ka pas shqetësime, pikpyetje, që janë këto vaksina, si erdhen atë shpejt. Normalisht, për ta prodhuar një vaksinë duhet 10 vjetë deri në 15 vite, studime, teste, do me thonë e ka i procesus, vaksina. Një vaksinë si vjen për 1 vjetë kohë, kështu me rekord, pa marrë parasysh se janë investuar me miliarda dollar, të këto start-upet, firmat Moderna, Pfizer e këto, për t'i gjetë këto vaksina sa më para, po një vaksinë që vjen për i vjetë nërsa ritmi normal en 10 dhe në 15 vite, krijon shqetësim, krijon pikpyetje. Unë mund të thëmë një pjesë e popullsisë i ka refuzuar kategorikisht dhe kanë protestuar, sepse kanë menduar që kjo punë, a jemi kobaj për të eksperimentuar vaksina të cilat nuk i njohim, nuk e dim që kanë futë, cilën kimi kanë futë në vaksinacione dhe këto. Po një pjesë e madhe i ka pranuar si alternativë shëndetje, do të thonë së paku mos me pësue rëndime ekstreme në emergjencat e spitaleve. Unë për shembull i kam bërë 3 vaksinat, po para se me i bërë, i kam thënë veti, është një vaksinë eksperimentale, nuk është një vaksinë e vërtet definitive përfundimtare, është një vaksinë eksperimentale, na animon pjesërisht në diçka, do me thonë, shka na animon, mos me ra një gjendje tranë në spital, për me qenë intubuem, i ventiluem në emergjenca, edhe me risk me vdek. Do me thonë, në Francë ki e 130.000 viktima, do me thonë, është një numër
ndoshta me i pamarrë këto 3 vaksina do ishte numri më i reduktuar i viktimave. Mirë po nuk është vaksinë ideale sepse nuk na shëron definitivisht prej sëmundjes, se kur të thotë shteti boni 2 doza, 3 doza, 4 doza, në një moment ju thua veti po çka kjo punë, domethënë do të bëjmë doza në çdo 3 muaj. E kjo është pikpyetja, e këtu shifet si nuk është një vaksinë definitive kundra një smundje, qysh e kije vaksinën e tetanosit, a vaksinën e Po, meningitit, a vaksinën e shumë smundjeve tjera, i cilat i ki, edhe vaksina e gripit e ka një vjetë kohë, e merr vaksinën sezonale të gripit, për i vjetë je rahat. Vaksina e lijes e të tyne smundjeve të fëmijëve, se këtu për shembull në Francë e në Belgjik, fëmija kur lindin në moshat vogla i marrin 11 vaksina. Imagjino, domethënë për tona smundjet, poliomeliti e tona këto, domethënë mirë po janë vaksina serioze, të cilat janë shpik me vite, kanë bërë 10 vjet, 15 vjet më shpik, me i eksperimentu, me i testu, me jau pa pasojat. E kjo është vaksinë e shpejt, për i kohë rekord, kështu që është eksperimentale, më duhet me pranu, masanej ti vetë si qytetar i thua veti, ok, ata eksperimentoj apo jo, se nuk je alternativ tjetër. pra Nëse le të nuk e themi që është diçka eksperimenton, që i ka dyzuar të gjithë mbar botën, pra njerëzit kudo që kanë voilà, qenë, por krahas kësaj, po, zoti Sherifi, një problem, le të themi, mes të tjerave që solli shumë pandemia ishte sigurisht dhe lockdownet dhe izolimet që u krijuan në po, shumë vende të botës. Tashmë po, dje që pasojat nuk janë të vogla qoftë ekonomikisht, po ndalemi pak në aspektin po. shoqëror. Çfarë krijoi një lockdown i tillë, le të themi karantinimi, çfarë ju solli njerëzve, i afroi me njëri tjetrin në këmbvështrimin tuaj apo mos ndoshta i lidhi më shumë me virtualitetin? Jo, do më thonë, ky lockdown i myllja radikale një muj, ishim ishim detyruar për shembull me paraqit leje qarkullimi, Anila, për shembull, ishim detyruar, kishim një orë në ditë me shku me ble ushqime, muaj ros pak, do më thonë, ka qenë një As pak lockdown e mjaft i zakontë. rënd, po Mhm. po, një lockdown, e na nuk jemi mësuar, se jemi mësuar në demokraci e në liri, ti imagjino, me të thonë tash me i thonë Belgjika, Belgëve, Franca, Francezëve, Anglia, Anglezëve, tani keni mu myll të shtëpia, zguxoni me dalë, vetëm një orë në ditë me leje qarkullimi. Domethënë është një revolucion psikologjik e emocional për njerëzit, Që se nuk krijon. janë mësuar. Edhe krijon probleme, sepse krijon probleme me vetveten, krijon probleme sepse i frigohesh virusit, i thua veti, jam me familjen këtu, apo ma gjet dikush koronavirusin, apo janë gjesu në dikuj, jemi mrena një apartamenti, se shumica prej nesh banojnë në apartamente maksimum i 100 metra katror, dikush ma pak, edhe me qenë se nuk jemi në punë, nuk jemi në shkollë, nuk jemi në lëvizje, jemi 24 orë, 24 orë non-stop njëri me tjetrin, një moment së pari të mërzit vetvetja i myllun një apartament, Po. është një efekt psikologjik normal, po masanej fillojnë me të mërzit edhe këta antartë e familjes tonë, të mërzit shoqja, djali, vajza, ti e mërzit ato, do më thonë, Pra le të themi që kryon ka një krijuar një lloj presioni edhe psikologjik krijon kjo një periudhë e presion e vështirë. një tension. Po, Anila, krijon një tension, deshte nuk deshte, një tension psikologjik në gjitha anët, do më thonë, edhe ka një herë pe këtyne tensioneve psikologjike, të këta njerëzit që janë pak vulkanik, të pa përmajqëm, të pa intelekt, pa logjik mendore, shperthen ka herë edhe në vonë, kjo punë, do më thonë, ka pas agresivitet, Po, ka i pas keni parë si një divorce. cënim të lirisë rregullat që janë vendosur nga shtetet përkatëse apo mendoni që ishin të domosdoshme në një situatë të tillë? Po do me thonë, kur erdhi pandemia, na gjeti të dorëzuam e të zhveshun. Kur erdhi në mars 2020
në Europë, Bruxelles, Paris, Berlin, Londër e këto shtete, na ishim të pa përgatitur, ne? Ishim të pa maska, të pa aparate frymëmarrje, të pa shumë gjëra totalisht të dorëzuar e të pa përgatitur, ne? Atëherë e pam si kjo pandemi po shkakton probleme dhe po shkakton vdekje nëpër spitale. Të kujtohet Anila që për shembull Italia e Spanja në mars 2020 kanë qenë në prag të katastrofës, domethënë nuk mund i përballojshin numrin e çmimeve. E spitalet i lojshin njerëzit nëpër korridore, nuk mund i trajtonin njerëzit, domethënë infermierët, doktorët, personeli spitalor nuk ishin të mbrojtur me maska. Kishte persona si u veshin me kombinezona me këto plastik të ku i hodhim na llomet. Domethënë ka qenë diçka e pa imagjinueshme në Europë, sepse ton prodhimi i këtyne aparateve, maskave, këto si kemi nevojë na, tona këto u prodhonin në Kinë, e Kina nuk na jepte ne se i kishte nevojë për veti. E domethënë reaguam na me vonesë, vrapuam mas virusit e shteti me qenë se nuk ishte me shka me mbrojt popullsinë e vet, i tha veti duhet me myll, ma mirë me myll se me lan virusin me qarkullu në maksimum e me shkaktu një numër të madh të vdekunish nëpër spitale. Atëre na myllen se ke situatë emergjente për shtetin, e na myllen se kem të pa përgatitur në realitet. Kjo ishte arsyeja kryesore e mbylljes. Masanej, mbyllja radikale shkaktoi jo vetëm probleme morale, psikologjike, emocionale, si ti përmenda më parë, po shkaktoi probleme ekonomike të rënda, sepse punoi ka asgjë, to njerëzit ishin të shtëpia, firmat nuk prodhonin, shteti kompensonte humbjet e firmave, humbjet ekonomike, me miliarda euro, me miliarda dollar për me mbajt ekonominë një farë ekuilibri, edhe studentat ishte komplikume me njeki mësim normal se ishin online të shtëpia, domethënë artistat nuk u prodhonin në skenë, në teatr, në koncerte, sportistat nuk lunin para një publiki në sallat e sportit, domethënë tona këto ishin çrregullime. Masanej ishte ana sociale, qysh me ndihmu njerëzit të cilët nuk punonin për me siguru e mujnë, për me myll që nuk furmin e mujnë. mundeshin të siguronin të ardhura, që nuk ishin paraprakisht. E domethënë, absolutisht, domethënë investime kolosale në aspektin social, investime në aspektin ekonomik për me i zvoglu në minimum falimentimet e firmave ekonomike, aviacionin, tona këto, domethënë sfluturon të asnjë avion, domethënë ishin ton kompanitë e aviacionit evropiane deficit komplet, domethënë katastrofë. Plus firma tjera, domethënë pra janë prekur edhe sektorët më të rëndësishëm dhe më të mëdhenj të ekonomisë. Tona infrastrukturat e mëdha ishin bllokuar. Masanej ishte problemi i filozofisë pandemisë, domethënë një shtet vjen, me qenë se nuk është i përgatitur për këtë pandemi dhe vjen pa pritmas nga Kina, ti i myll njerëzit, po nuk ju propozon një alternativë shëndetësore se nuk e kije vaksinën, nuk i kije barnat kundra Covid-19, ilaçet, edhe i myll, po kur i myll, krijon ligje speciale, i voton parlament disa ligje eksepsionale me justifiku me myll një popull të shtëpia, se këto gjana zakonisht mund ndodhin ma shumë në shtete diktatoriale se në shtete demokratike të Europës perëndimore. Le të themi që ju krahas kësaj qasje psikologjike që keni trajtuar dhe sociale, zoti Sharifi e keni cekur dhe anën politike. Mund të themi që kjo situatë mbar globale shkaktoi gjithashtu edhe një farë mënyrë pra një lloj përfitimi, qoftë nga liderët politik ose përdorën me politikat e tyre, qoftë nga vetë Kina që erdhi si virus dhe më pas u shpërndan në të gjithë globin. Si e keni parë në qasjen e politikës këtë pandemi?
Po do të thonë, në aspektin politik, kjo pandemi njëherë shkaktoi në Europë një farë reagimi i ashpër kundra Kinës, mas pari, sepse Europa dhe Amerika menduan që Kina po na i mshef ne informacionet në lidhje me virusin. Qysh ka ardhur ky virus? Qysh ka lind? Edhe dihet si ky virus ka ardhur në Kinë në nënor, do të thonë në nënor 4 muaj para Europës, në nënor 2019. Mirë po Kina e bojkotoi çdo informacion mbi koronavirusin. Kur erdhi në Europë, erdhi me 4 muaj vonesë, na reaguam vonë. Azia reagoi shpejt, Tajwani, Korea, Jugut, tona këto shtetet e Azisë reaguan shumë shpejt, i myllën tona udhëtimet, linjat ajrore, komunikimin me Kinën, edhe i testuan njerëzit se ata kishin maska, kishin aparate frymëmarrje, sepse e kanë pas si zakon kulturor, shtetet aziatike shpeshherë shëtitin me maska dhe në qytete nga polucioni, edhe e kanë si kulturë maskimin, jo si na në Europë që na nuk jemi maskuar kurrë. E do me thonë, Azia reagoi mirë, i testoi njerëzit, i maskoi, i nali qarkullimet, udhëtimet, kurse na reaguam me 4 muaj vonesë, edhe e akuzuam Kinën që nuk na informoi ne, edhe na i mshefi informacionet e duhura për koronavirusin, qysh erdhën, nga erdhë e tona këto. Dikush thonte ka ardhur nga një laborator kinez i cili ka ndodhur një aksident në laborator, dikush tjetër thonte jo po ka ardhur nga filon kafshë e cila i ka infektuar njerëzit në pazarin e Wuhanit në Kinë. E do me thonë, nuk dihet akoma sot, nuk është bën anketa, imagjino, 2 vjet mas, nuk është bën anketa seriozisht me ditë origjinën e saktë të koronavirusit. Masanej këtu popullsia nuk e kuptonte mirë pse duhet të mu mylle me jetu i myllun brenda shtëpie, se ju dukte tingëllonte si diçka diktatoriale. Që ka qenë e vështirë për të pranuar, qoftë mbyllja, qoftë vendosja e maskës. Voilà, exakt. Po, e për Evropjanin e mësuam 200 vite demokraci, mbyllja tingëllon si diçka totalitare, si diçka diktatoriale, thotë po çka ka ndodhur këtu. Votohen ligje speciale, aplikohen, e ti je i mbyllur masanej, e i thua veti mirë, anormal kjo punë, filozofikisht të parapregadit në diçka ekstreme fakt, edhe i thua veti me vazhdu këtë sistem të ligjeve eksepsionale, nesra mas 10 vitesh, mas 20 vitesh, mund vjen një shtet evropian dhe mund thotë ok, tani po të mbyllim për këtë arsye, po ta kufizojmë lirin për këtë arsye, edhe ti e pranon jashtë logjikës demokratike normale. Do me thonë, duhet me filozofu edhe tentacionin totalitar të disa udhëheqësve, të cilët mund të shfrytëzojnë një pandemi shëndetësore, mund të shfrytëzojnë një situatë ku është një problem me terrorizmin, për shembull ndërkombëtar, edhe pe asaj e shfrytëzojnë si alibi këtë problem real, edhe thonë, ok, ta shtergojmë popullin, ta mbyllim, t'ja kufizojmë lirin, ta kontrollojmë, qysh janë të kontrolluar në Kinë, me fotografi faciale, kompjutera, drone, do me thonë, është një popullsi e kontrolluar me 24 orë, 24. E problemi është që mos të vjen kjo tip rrymë shoqërore, filozofike e sociale, mos vjen dikur edhe në Europë. Për shembull, këtu, në këto vite të fundit, e kemi një fuqizim të partive ekstreme, sidomos të ekstremeve djatha, në Hungari e ki Orbanin, Poloni, Slovaki, do me thonë, në disa shtetet lindjes ki regjime mjaft autoritare, të tipit ekstrem djath. Në Itali ke pas po ranë për fat Salvini me shokë këta. Në Francë e ki e të fuqizum ekstremin e djath
me Marine Le Penin edhe këtë Erik Zemourin si janë zgjedhje, votat janë në 10 prill. Imagjinoje, ekstremi i djathtë francez me këto dy partitë ekstremi i djathtë përban 35% të opinionit në sondazhet franceze. Imagjinoje, domethënë, është problem, është pikpyetje. Kur myllesh te shtëpia, kur keni krizë, kur keni problem ndërkombëtar, zakonisht pulsi i parë, domethënë refleksi i parë është me gjeti fajtor. Edhe e gjani fajtor edhe e dezinjon me gisht, e emron, i thuhet, ky është fajtori. Për shembull, të kujtohet në kohën e Hitlerit, fajtori ishte Cifuti. Në kohën e terrorizmit, fajtori ishte arabi. Me pandemin, fajtori janë kinezi. Apo kupto, domethënë gjithmonë e kije logjikën e gjithë shoqëria është në kërkim të fajtorit të armiku në fakt shumë të madh që të fajtorit ideal, i cili ndaj të cilit ne mund ta shfrym, si me thonë, mllefin ton, agresivitetin ton, pikpyetjet e ankthit tona, edhe mund t'i shfrym te një fajtor ideal. Po kjo nuk ka logjike, se këto na problemet e kanë një arsye logjike, një arsye shkencore, një arsye që mund të verifikohet, mund të studiohet, po jo nga një lloj pasiviteti, demelie intelektuale, një lloj edhe ndoshta edhe pak rasizmi e xenofobie, jo preferojmë me akuzue dikon se sa me akuzue vetveten edhe me gjetë ku është problemi edhe me rregullu. Le të shpresojmë që në fakt ky problem do zgjidhet mbase me apo pa fajtorin e gjetur. Zoti Sherifi, unë jam e sigurt që mund të flisnim akoma më shumë mbi ndikimet që kjo pandemi ka sjellur. Ju falenderoj shumë. Me Omikronin, me këtë variantin, nuk na vjen variant i ri, me na shqetësu edhe një vit më shumë. Inshallah e njohim këtë faqe me Omikronin. Ju falenderoj shumë që ishit sot në Rai News dhe intervistën e këndshme që ndam bashkë. Libri o kë, po, ju uroj çdo të mirë, e ju falënderoj të gjithëve, e kalofshi mirë. Faleminderit, natën e mirë.